Shikues të Klan Plus ju përshëndes, këto janë lajmet e orës 16, ju njoh fillimisht me titujt kryesor. Thellohet bilanci viktimave nga Covid-19 në 24 orët e fundit kanë humbur betejën edhe 2 persona të tjerë duke e çuar në 55 numrin total të viktimave. Ndërkohë janë konfirmuar edhe 72 raste të reja të prekurish. Numri i infektuarve aktiv vetëm këtë javë është rritur me 240 raste. Pas hapjes së bizneseve 2 javët e fundit, numri i të infektuarve ka arritur shifra rekord në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke kaluar në total mbi 2.5 milion. Situata është më problematike në 2 shtetet e mëdha, Texas dhe Florida, ku autoritetet kanë urdhëruar rikthimin tek masat kufizuese. Covid ka nënshtruar edhe Gjermaninë. Ky vend nuk është më toka e premtuar për ballkanasit dhe veçanërisht për shqiptarët që mbajnë radhë në ambasadë për viza pune. Rritja e papunësisë ka detyruar qeverinë të reduktojë me 40% marrjen e punonjësve të huaj. Në një ditë të nxehtë si kjo sotme asgjë nuk i ka frenuar njerëzit të vërshojnë drejt detit. Nga Shkodra në Sarand, plazhet janë mbushur. Në Vlorë, disa qytetarë thonë se përpiqen të ruajnë distancat e sigurisë, ndërsa të tjerë shprehen se kjo është gati e pamundur. Parku arkeologjik i Apolonisë është thuajse i braktisur këtë verë. Mungesa e turistëve të huaj ka dëshmuar se ata janë vizitorët e vetëm të turizmit kulturor shqiptar, pasi vendasit preferojnë vetëm detin. Aktualisht në Apoloni janë shënuar më pak se 2% e vizitorëve të një viti më parë. Arrestohet Ilir Xhepaj, bashkëpunëtori Eduard Lamajt në vrasjen e Bujarlikës dhe Paulin Gjegjit. 33 vjeçari ka rënë në prangat e policisë nga përgjime telefonike me bashkëshorten. Sipas burimeve nga policia, telefonata e fundit ishte bërë me një person që jepte shtëpi me qera. Do të njohim tani më gjerësisht, do të flasim në nisët e këtij edicioni për situatën më të fundit nga koronavirusi në vendin tonë. Është thelluar në fakt bilanci i viktimave nga Covid-19. Në 24 orët e fundit kanë humbur betejën edhe 2 persona të tjerë, duke çuar në total në 55 numrin e viktimave. Ndërkohë, janë konfirmuar edhe 72 raste të reja të prekurish, ndërsa numri i të infektuarve aktiv këtë javë është rritur me 240 raste. Në 24 orët e fundit janë shënuar 2 viktima të tjera nga Covid-19 në vendin tonë, duke shkuar në 55 jetë të humbura. Një 70 vjeçar nga Shkodra dhe një 54 vjeçar nga Tirana, të konfirmuar me Covid-19, me disa sëmundje bashkëshoqëruese, kanë ndëruar jetë në spitalin infektiv, me gjithë kujdesin e mjekëve dhe terapinë intensive. Numri personave që ka nevojë për terapi intensive vijon të jetë i lartë. Aktualisht janë 77 pacientë të shtruar, 15 prej tyre në terapi intensive dhe 2 janë të intubuar. Lajmi i mirë është se 24 orët e fundit janë shëruar 38 qytetarë. Ministria e Shëndetësisë ka raportuar se nga 374 testime janë konfirmuar pozitiv 72 raste. 19 të prekur në Tiranë, 9 në Krujë, nga 8 raste në Shkodër, Durrës dhe Puk, nga 4 raste në Sarandë dhe Vlorë, nga 3 raste në Fier, Lushnja, 2 në Lezhë dhe nga 1 rast në Korçë, Elbasan, Has dhe Kavaj. Në vendin tonë aktualisht janë 963 persona aktiv me Covid-19. Kryesisht në Tiranë, Shkodër dhe Durrës. Autoritetet u bujnë apel qytetarëve për respektim të masave. E vetmja mënyrë për të ndaluar përhapjen e infeksionit është duke ruajtur distancën fizike, duke vendosur maskën kur ju nuk mund të ruani këtë distancë, duke ruajtur higjienën personale, bizneset dhe institucionet duke respektuar protokollet e përcaktuara. Shkelja e rregullave nga kushdo do të konsiderohet rrezik për jetën dhe shëndetin e të tjerëve. Shuhen ëndrat e punësimit në Gjermani. Pandemia e koronavirusit ka prekur edhe ekonominë më të madhe të Europës, duke shkaktuar papunësi. Sipas Agjencisë Federale të Punësimit, rezulton se gjatë kësaj kohe në Gjermani ka pasur gati 3 milion të papunë. Për këtë arsye, qeveria gjermane ka bërë gati vendimin që të reduktojë me 40% numrin e punonjësve që merr nga vendet e Ballkanit. Koronavirusi duket se do të shuaj dal nga dal edhe ëndrrën e emigrimit legal të shtetasve nga Ballkani perëndimor drejt Gjermanisë për qëllime punësimi. Papunësia në këtë shtet ka sjellë mbylljen e shumë kompanive, duke prekur rënd sektorin e hotelerisë, pastrimit dhe shërbimet e sigurisë.
Numri të huajve të papunë pa pasaport gjermane, sipas Agjencisë Federale të Punësimit, u rrit me 24% ose 840.000 vet nga muaji mars deri në maj. Numri të papunëve me nënshtetësi gjermane gjatë kësaj periudhe është rritur me 19% ose 2 milion vet. Në këto kushte, koalicioni qeveritar i Angela Merkel planifikon që emigracioni masiv i punëtorëve të pakualifikuar nga Ballkani Perëndimor të jetë i kufizuar në vitet në vijim në vetëm 15.000 persona. Ne jemi në një rënje masive ekonomike dhe duke regjistruar 600.000 të papunë më shumë se një vit më parë, ndërsa për herë të parë në 10 vjet llogarisim gjithsej 3 milion të papunë. Në një situatë të tillë, thjesht duke lënë të pandryshuar rregulloren e punësimit nga Ballkani Perëndimor nuk është një opsion. Ne kemi ndërmend që të lejojmë sidomos ata që punojnë në ndërtim dhe infermieri. Rregulloria që lejon që punëtorët e pakualifikuar nga Shqipëria, Bosnia e Hercegovina, Kosova, Maqedonia e Veriut, Mali i Zi dhe Serbia të emigrojnë legalisht drejt Gjermanisë nëse ka një ofertë për punë, u prezantua 5 vite më parë. Qëllimi i kësaj rregulloreje ishte që të zvoglojë imigrimi masiv përmes sistemit të azilit. Vitin e kaluar, sipas raportit të Agjencisë Federale të Punësimit, 27.000 punëtorë nga Ballkani Perëndimor erdhën në Gjermani në këtë mënyrë. Grupimet parlamentare CDU-CSU kanë rënë dakord që të zgjasin afatin e zbatimit të kësaj rregulloreje edhe për 2 vite të tjera, por duke zvogluar ndjeshëm numrat e atyre që do të lejohen të vinë në Gjermani për qëllime punësimi si deri tani. Pavarësisht vendimit që mund të marrë Bashkimi Evropian, Greqia është vendosur të mos lejojë qarkullimin masiv me Shqipërinë në kushtet kur numri i prekurve nga Covid-19 vijon të rritet. Ndërkohë, brenda territorit të vet, ky vend ka lejuar hapjen edhe të kazinove, organizimin e festave, koncerteve dhe eventeve të tjera që krijojnë grumbullime masive njerëzish. Shqetësimi është rritur në orët e fundit në pikat kufitare të Greqisë, për faktin se edhe ata pak qytetar shqiptar po hyn pa kontrolle shëndetësore, në një kohë kur Organizata Botërore e Shëndetit e ka përfshirë Shqipërinë në listën e vendeve ku virusi ka bërë një rishfaqje të fortë. Lidhur me pikën kufitare në Kakavi, që lidh Greqinë me Shqipërinë, zëvendësministri i Brendshëm Nikos Hardalias tha se nuk planifikohet të hapet së shpejti për kalim masiv të qytetarëve në të dy shtetet. Ndërkaq, të hënën Greqia do të hedhë një hap tjetër drejt heqjes së plotë të kufizimeve, duke lejuar rihapjen e kazinove, mbajtjen e koncerteve, konferencave, panejerëve tregtare, kinemave si dhe kampeve verore për fëmijë. Të mërkurën në Greqi u rihapën fluturimet ndërkombëtare në të gjitha aeroportet, ndërsa po ashtu do të lejohet plotësisht ardha e anijeve nga jashtë në portet greke, edhe pse asnjë udhëtim nuk është planifikuar deri më tani. Sipas një direktive të Autoritetit të Aviacionit Civil, të gjithë udhëtarët deri në 48 orë para nisjes për në Greqi u kërkohet të kryejnë testin e Covid-19, si dhe u kërkohet që të plotësojnë në kompjuter ose në celular një formular me të dhënat e tyre specifike, siç janë vendi origjinës dhe shtetet e tjera ku kanë qenë në 15 ditët e fundit. Me këto informacione do të mblidhet një bazë dhënash dhe përmes analizës së tyre, çdo udhëtar do të marrë një barkodë të veçantë, në bazë të cilit autoritetet në Greqi do të dinë pas mbërritjes nëse duhet të testohet apo jo. Testet e marrjes së mostrave do të kryhen edhe në pika turistike, po ashtu do të ketë hotele karantinë në kryeqendrat krahinore, ku ata që kanë rezultuar pozitiv për virusin në testime do të qëndrojnë të izoluar për 14 ditë. Lista me shtete që mund të hyjnë në listën e jeshile të hyrjes në Greqi do të azhurnohet çdo 2 javë dhe në mënyrë që të përfshihen ata që arrin në të dhënat epidemiologjike të njëjta ose nën mesataren e BE-s. Duke lënë jashtë listës shqiptarët dhe amerikanët, Greqia do të humbë shumë fitim nga turistët e huaj, të paktën gjatë korrikut. Florida dhe Teksasi kanë forcuar sërish masat. Pas një hapjeje të bizneseve 2 javët e fundit, numri i të infektuarve ka arritur shifra rekord, duke detyruar autoritetet që të rikthejnë masat kufizuese. Numri të infektuarve nga Covid-19 në gjithë territorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka kaluar 2.5 milion, ndërsa të infektuarit në botë kanë arritur mbi 10 milion dhe gjysmë milion viktima. Të infektuarit nga koronavirusi në të gjithë Shtetet e Bashkuara kanë kaluar 2.5 milion, me një numër rekord të rasteve të raportuara në shtetet e Floridas dhe Teksasit. Këto të fundit për shkak të përhapjes së virusit po rikthehen sërish te masat kufizuese. Mediat amerikane raportojnë se rritja e rasteve të infektuarve në shtetet jugore vjen pasi bizneset u lejuan të rihapeshin javët e fundit dhe ku masat e sigurisë nuk u respektuan. Të shtu në shtetin Floridas raportoi 9.585 të infektuar nga koronavirusi në 24 orët e fundit, nga gati 9.000 që ishin rekordi i mëparshëm. Sipas autoriteteve, rastet e reja në këto shtete po vinë në rritje pothuajse çdo ditë që nga mesi i qershorit. Rritja e të infektuarve dhe e viktimave ka bërë që zyrtarët e shtetit të shtrëngojnë sërish kufizimet në biznes, siç bëri Teksasi.
Në Florida janë mbi 132.000 të infektuar dhe më shumë se 3.300 persona kanë humbur jetën. Për shkak të shifrave në rritje, guvernatori i Floridës, Ron DeSantis, vendosi kufizime të reja, duke porositur baret në këtë shtet që të ndalojnë të shërbejnë alkool në mënyrë që të ulet frekuentimi i tyre nga njerëzit dhe sidomos nga të rinjt. Në mbar botë, numri i rasteve me koronavirusi ka kaluar 10 milion, më shumë se gjysma, thuajse 5.4 janë të shëruar, ndërkohë që numri i vdekjeve të lidhura me virusin është gati 499.000. Por sipas mediave të huaja në orët e ardhshme ka të ngjarë të rritet mbi gjysmë milioni. Në pikun e pandemisë, Shtetet e Bashkuara u përfshin nga protesta masive ku nuk flitej më për masa sigurie. Specialistët i tremben një përhapje më të madhe të virusit edhe për këtë arsye. Edhe në Çeki javët e fundit është shënuar një rritje e ndjeshme e numrit të prekurve nga COVID-19 duke shkaktuar po ashtu edhe reagimin e autoriteteve. Shohim. Republika Çeke po përballet me një valë të dytë të COVID-19, duke regjistruar qindra raste të reja gjatë kësaj fundjavë. Ministria e Shëndetësisë në Prag raportoi rreth 300 raste të reja, rritja më e madhe për një ditë që nga data 10 prill. Numri total i rasteve të prekurve me COVID-19 në këtë vend ka shkuar mbi 11.000, ku janë regjistruar edhe 349 viktima. Jarmila Rajova, shefe e sëmundjeve infektive në Ministrinë e Shëndetësisë së Çekisë, thotë se rritja e numrit të rasteve vjen pasi janë shtuar dhe testimet në vendet ku virusi po përhapet me shpejtësi. Çekët nuk u sollën në mënyrë të përgjegjshme, ju bëj thirrje njerëzve që të lajnë duart shpesh, të vazhdojnë të ndjekin masa më të rrepta higjiene dhe të mbajnë distancën fizike mes tyre. Virusi është këtu mes nesh, ndaj njerëzit duhet të mësohen me të. Është e qartë për të gjithë se ky virus nuk është me natyrë sezonale dhe se nuk ndikohet nga ngrohja e motit. Vetëm një javë më parë, Republika Çeke njoftoi se do të hiqte masën e cila detyronte mbajtjen e maskeve në fytyrë, duke filluar nga një korriku, ku përjashtim bënte vetëm kryeqyteti Praga. Në këtë shtet po ashtu janë rihapur shkollat, dyqanet dhe restorantet. Tashmë kufizimet po rikthehen, madje njerëzve që hynë në metro dhe në spitale do të matet temperatura. Parat po derdhen lumë në mbështetje të kërkimit shkencor për një vaksin kundër koronavirusit. Një koncert online i organizuar mbrëm deri në mesnat nga disa prej yjeve botërore të muzikës për ngritje fondesh për këtë qëllim, angazhoi qeveri dhe donatorë të ndryshëm për të akorduar mbi 10 miliard euro pikërisht për qëllimin e vaksinës. Personalitetet e njohur të muzikës botërore, politikës dhe mjekësisë ndërkombëtare ja dolën brëm deri në mesnat që të mbledhin rreth 6.5 miliard euro në një koncert online për fonde në luftën kundër COVID-19. Gjatë këtij koncerti, Brukseli premtoi nëpërmjet presidentes së Komisionit Evropian Ursula von der Leyen 4.9 miliard euro për testimin, vaksinimin dhe trajtimin e koronavirusit. Team Europe will pledge 4.9 billion euro. Ndërkaq që iniciativa e Bashkimit Evropian Coronavirus Global Response ka mbledhur tani më edhe rreth 10 miliardë euro të tjera. Kancelarja gjermane Angela Merkel dhuroi në këtë iniciativë 600 milionë euro. Ndërimrat e njohur të muzikës pjesëmarrës në këtë koncert ishin Shakira, Miley Cyrus, Usher, Jennifer Hudson, Justin Bieber, Jamie Alade, grupet Queens dhe Coldplay. And open up the door. Help me if you can, I'm feeling down. And I do appreciate you being round. Në një ditë të nxehtë si kjo e sotmja, qytetarët janë dyndur plazheve nga veriu në jug të vendit. Ata thonë se e kanë thuajse të pamundur që të mbajnë distancën e sigurisë në kushtet e pandemisë. Kjo është fundjava e parë që pushuesit janë shtuar ndjeshëm në Vlorë. Fluksi pushuesve ka ardhur dhe nga temperaturat e larta të kësaj fundjave. Pavarësisht situatës së krijuar prej numrit të infektuarve në vend, disa prej tyre thonë se nuk ndihen të rrezikuar. Masat zbatohen, secili di ato detyrat e veta, distancimi zbatohet, edhe këtu nuk besoj që ka ndonjë rrezik. Deti i qetë, shumë i pastër këtu veçarisht, edhe kushtet për pandemin përgjithsisht zbatohet mbasi të zotët e plazhit e dezinfektojnë gjasdonet, dezinfektojnë
gjithçka që është aty dhe mundohemi të ruajmë distancën. Përpos situatës së krijuar nga numri në rritje të infektuarve në vend, disa prej tyre e thonë se nuk ndihen të rrezikuar. Unë jam nga Rusia, jam për herë të parë këtu. Vendi është shumë i bukur, jo vetëm deti, por dhe malet që kam vizituar. Ndoshta do vi prap. Shumë pak njerëz, shumë pak. Krahasuar me vitet e tjera, si vjet do ketë më pak. Ka pak turist, ca janë nga Bielorusia këtu, ca turist, po më pak se zakonisht, ashtu është. Po ta shumë e javën që shkoj në këtë javë, fund javë kam shumë njerëz. Por ka dhe pushues që kanë zgjedhur Bregdetin pavarësisht se thonë se masat nuk respektohen. Frika është zbutur, po dhe ne nuk e kemi atë kulturë që të rrim të distancohemi që nga njeri tjetri. Të mbajmë një farë rregulle, po nuk mbahet, po thuaj se nuk mbahet fare. Si dhe në shëtitore edhe këte nuk mbahet. Nonse vendi ju rikthye normalitetit me lehtësimin e masave, autoritetet vijojnë të bëjnë thirrje për respektimin e tyre për parandalimin e përhapjes së COVID-19 për të evituar një val më të lartë infektimesh. Parku arkeologjik i Apollonisë këtë verë është thuajse i braktisur dhe kjo për shkak të mungesës së turistëve të huaj pasi vizitorët vendas zgjedhin në këtë periudhë të vizitojnë më tepër plazhet. Parku arkeologjik i Apollonisë shënon numrin më të ulët të vizitorëve në historinë e tij. Krahasuar me një vit më parë, frekuentimi nga turistët ka rënë me 98%. Në vitet e kaluara kemi patur trendin e rritjes numrit të turistëve. Këtë vit është gati 98,2% më pak. Edhe pse të diellat hyn falas, janë të pakët ata që zgjedhin të ndalen në parkun historik. Apollonisë këtë fund qershori mungojnë turistët e huaj për shkak të pandemisë, por vendasit asnjëherë nuk e braktisin këtë zonë arkeologjike, ndonse të pakët në numër ato kanë gjetur kohën të vizitojnë tempullin. Unë mendoj që është një opsion shumë i mirë, mundësi shumë i mirë që ta shfrytëzosh kohën për të vizituar edhe vende turistike që ndodhen në vendin tonë. Vesh fatkeqësisht shohësh që jemi vetëm 5 veta që po e vizitojmë në këtë moment, një ditë pushimi, që dita e sotme. Të vetmit që vinë nga jashtë Shqipërisë ishte një grup nga Gjilani i Kosovës. Jemi një grup avokatësh nga Gjilani, edhe jemi me një udhëtim 3 ditor në Vlorë, edhe kemi dashur me vizitu vendet historike të Shqipërisë. Gjatë muajit maj qershor, numri i turistëve që vizituan Apollonin ishin vetëm 680 persona. Problemi më i madh i turizmit vijon të jetë ndotja nga mbetjet urbane. Lumejt vazhdojnë të shërbejnë si pika grumbullimi për mbetjet. Ministri i Mjedisit Blendi Klosi ka qenë në urën vajgurore, ku tha se duhet të ndërtojmë një vend grumbullimi për të gjitha bashkitë e qarkut Berat. Aksioni Pastrojmë Shqipërinë turistike i nisur nga Ministria e Mjedisit ka vijuar në ligjet e urës vajgurore për gjatë lumit Osum. Sipas ministrit Klosi, këto ligja nuk pastrohen në një ditë, duhet kujdes të vazhdueshëm. Ndërkohë, që ka bërë apel kryetarëve të bashkisë të kenë prioritet menaxhimin e mbetjeve. Vendosja e vende pozitive në shtratin e Lumeve vazhdon të jenë një nga gangrenat e qyteteve tona dhe besoj tashmë Berati do të jetë qarku i parë i cili në të 5 bashkitë e tij do të ketë rehabilitim vende pozitive për të larguar nga lumet e për të krijuar një sistem të ri të menaxhimit të mbetjeve urbane. Në kuadër të përgatitjes edhe të projekt buxhetit vitit tjetër, do duhet shikojnë gjithmonë më shumë mundësinë e trajtimit të vende pozitiveve dhe mënyrën se si trajtohen mbetjet urbane. Kryetaria e Bashkisë Urës Vajgurore u tha se në buxhetin e vitit të ardhshëm ka një projekt për këto ligja, që të kthehen në një atraksion turistik. Duke qenë se janë me ujë kurativ për shëndetin e njerëzve, Bashkia Ura Vajgurore ka përfunduar detyrën e projektimit për zhvillimin e projektit të kësaj zone, duke i shndruar ato në një atraksion turistik nëpërmjet krijimit të vaskave në çdo burim. Vitin tjetër në bazë të buxhetit afatmesëm fillojmë implementimin e këtij projekti. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha zgjodhi një formë të re komunikimi me votuesit këtë të diel. Nëpërmjet një videoje të postuar në rrjetin social Twitter, kandidati i opozitës jashtëparlamentare për kryeministër ka bërë një llogaritje se sa do të përfitojnë mjekët, infermierët dhe policët nga taksa e sheshtë 9% e propozuar nga opozita, në ndryshim nga taksa progresive që për këta sektor është aktualisht 13%.
Sipas Bashës, me taksën 9% do të përfitojnë të gjithë të punësuarit si në sektorin privat, ashtu edhe në atë publik dhe do të rritet fuqia blerëse e shqiptarëve. Sistemi propozuar nga Partia Demokratike përjashton nga taksa 30.000 lekshin e parë të ardhurave dhe tatohet me 9% diferenca mbi këtë vlerë. Sipas kryedemokratit, me taksën e shesht, një mësues i sistemit 9 vjeçar do të paguajë 960 lekë në muaj, më pak se me taksën progresive, një polic 1.880 lekë më pak, ndërsa një infermier nga 620 deri në 960 lekë më pak në muaj. Do të flasim tani për zhvillimet aktuale në vend. Kështu arrestohet Ilir Xhepaj, bashkëpunëtori i Eduard Lamajt në vrasjen e Bujarlikës dhe Paulin Gjergjit. 33 vjeçari ka rënë në prangat e policisë nga përgjimet telefonike me bashkëshorten. Sipas burimeve nga policia, telefonata e fundit ishte bërë me një person që jepte shtëpi me qera. Vihet në pranga edhe Ilir Xhepaj, një nga anëtarët e grupit të vrasësve të Bujarlikës dhe Paulin Gjergjit në Laç. Rreth orës 22:30 minuta, një person kalon me shpejtësi në rrugën Demneri në zonën e Astirit në kryeqytet. Pas këtij veprimi, ai arrin të fshihej poshtë një makine të parkuar në rrugë. Menjëherë, në zonë kanë zbarkuar forcat operacionale të policisë së shtetit, duke rrethuar zonën dhe konkretisht pallatin ku jetonte Ilir Xhepaj. Për rreth një orë, Xhepaj ka qëndruar poshtë makinës i fshehur. Ai u pikas nga forcat operacionale dhe u bë i mundur arrestimi i tij. Burime për Klan Plus bëjnë me dije se i akuzuari, si bashkëpunëtori Eduard Lamajt, nuk ka pranuar të flasë para grupit hetimor. Ndër të tjera, ai shprehur se do të flasë në një moment të dytë. Në përgjim është vënë dhe bashkëshortja e Ilir Xhepës. Janë pikërisht këto përgjime që kanë dërguar në lokalizimin e saktë të 33 vjeçarit. Telefonata e fundit e Xhepës rezulton të jetë me një person që jepte banesa me qera. Pasi ka mbaruar telefonatën, i arrestuari ka zbritur poshtë pallatit ku ai banonte për të takuar personin e sipërpërmendur. Emri i personit që ka takuar Xhepa për herë të fundit nuk bëhet me dije për shkak të hetimeve. Në momentin që ka takuar personin, efektiv të komisariatit të Kurbinit, në bashkëpunim me forcat operacionale të drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit, kanë vepruar menjëherë duke e prangosur. Nga ana tjetër, 33 vjeçari është një emër shumë i njohur për drejtësinë. Në 15 janar 2020, ai ka qelluar Zef Markun. Ky i fundit arriti të shpëtojë këtij atentati. Edhe pse ishte një person në kërkim, ai lëvizte shpesh. Si pjesë e grupit të Eduard Lamaj, ai akuzohet për 3 vepra penale, si vrasje me dashje e kryer në bashkëpunim, vrasje mbetur në tentativë, si dhe armbajtje pa leje. 5 persona kanë rënë në prangat e policisë për kalim të paligjshëm kufiri, ndërkohë janë ndaluar nga policia dhe 17 shtetas nga vende të treta, të cilët kishin hyrë ilegalisht nëpërmjet kufirit jeshil me shtetin grek dhe po transportoheshin në drejtim të kufirit me malin e zi, me qëllim destinacionin final një nga vendet e Bashkimit Evropian. Policia e Korçës në bashkëpunim me policinë kufitare në kuadër të operacionit Perimetri ka goditur 3 raste të kalimit paligjshëm të klandestinëve nga jashtë vendit për në Shqipëri ose anasjelltas për në Greqi ose në Mal të Zi. Rastet e identifikuara në Devol, Pogradec dhe Maliq quan në arrestimin e 5 personave, një të shpalluri në kërkim dhe një tjetër i cili u procedua në gjendje të lirë. Kujtojmë që kundrejt fitimit ata kanë tentuar të kalojnë ilegalisht në kufi 17 persona. Do të flasim tani për zhvillimet nga rajoni, kështu Kosova do të shkojë në tryezën e negociatave me Serbinë duke qenë në disfavor për shkak të akuzave të ngritura nga gjykata speciale për krime lufte. Analistët në Prishtinë sugjerojnë që faktori politik të unifikohet për të qenë një zë i vetëm dhe gjithëpërfshirës për të mbrojtur interesat e vendit pikërisht në këto momente të vështira. Akta akuza publikuar nga zyra e prokurorisë speciale në Hag ndaj presidentit Hashim Thaçi e ka dëmtuar në masë të madhe dhe ka dobësuar Kosovën si palë negociuese karshi Beogradit. Analisti Arton Demhasaj përkrah idenë e kreu të LDK-s Isa Mustafa për unifikim të faktorit politik në Kosovë. Megjithatë ai thotë se kryeministri Hoti do të duhej të ftonte gjithë spektrin politik për të krijuar një ekip uniteti që të jenë më efektiv përballë Serbisë në dialog. Pres që gjithë leadershipi ynë politik të bëhen bashkë, të ndërtojnë një platformë të qartë për dialog dhe të shkojnë bashkërisht në dialog dhe dalim sa më mirë si Kosovë, mënyrë që të mos mësojmë nga ky proces. Sipas tij, kjo do të vënë në diskutim edhe reformimin e qeverisë. Po kjo pastaj e sjell ndoshta edhe në diskutim edhe reformimin ndoshta të qeverisë ose një qeveri gjithëpërfshirëse që të jenë pra gjithë të
përfshim këtë proces dialogus, po besoj që iniciativa duhet merret nga kryeministri aktual zoti Hoti. Por Ramush Tahiri, politolog, mendon se pa presidentin Hashim Thaçi në krye, dialogu duhet të ndërpritet për një kohë. Dialogu është ndërprer, nuk besoj që do të përsëritet brenda një viti. Abdullah Hoti është një kryeministër i dopt, pa përkrahjen edhe të PDK-s dhe nuk i ka votat e nevojshme. Takimi i Washingtonit që do të shënonte edhe rinisjen e dialogut Prishtinë-Beograd është anuluar pas publikimit të akuzave nga zyra e prokurorit të specializuar në Hag ndaj presidentit Hashim Thaçi. Blerta Dalloshi Berisha, Klan Plus, Prishtinë. Do të flasim tani për zhvillimet nga bota, kështu pas më shumë se 3 muajsh, xhamit në Egjipt kanë hapur dyert për besimtarët, gjithsesi masat do të jenë tepër të larta, ndërsa nuk do të lejohen faljet të premteve dhe të dielave. Thirrjet për lutje u bën njehon të shtunën në Egjipt, pasi xhamit në vend u rihapen për herë të parë pas më shumë se 3 muajsh. Gjatë muajt mars, qeveria vendase mbylli të gjithë vendet të adhurimit si pjesë e masave paraprake për të frenuar përhapjen e koronavirusit, por tashmë me gjendjen që po përmirësohet, vendi po synon të shkojë drejt normalitetit. Megjithatë, ritualet do të jenë të kufizuara, me xhamit që do të lejojnë lutjet e përditshme me përjashtim të ditës së premte dhe të diel, ku numri i predikuesve do të ishte tepër i lartë. Autoritetet fetare egjiptiane u kanë kërkuar besimtarve që të zbatojnë me përpikmëri masat paraprake për të parandaluar përhapjen e Covid-19. Si pjesë e masave paraprake, banjat e xhamive mbeten të mbyllura. Foltoret që ndodhen brenda xhamive janë gjithashtu të mbyllura. Kohët e fundit qeveria ka liruar disa kufizime të lidhura me virusin, përfshirë përfundimin e shtetërrethimit gjatorëve të natës, në mënyrë që të ngjallë ekonominë. Për shkak të shpërthimit të Covid-19, deri më tani Egjipti ka regjistruar rreth 63.000 të prekur, si dhe 1.625 viktima. Ka qenë ky dhe informacioni i fundit për këtë edicion lajmesh. Bashkë mirupafshim.